Ne jemi pasi kemi ndjekur për lajmet kryesore me Silva Caka në studio. Përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Në fakt kryetem ose gjithë ne kemi kthyer syt dhe po shohim se çfarë po prodhon reforma zgjedhore. Duket her pas here sikur i vjen, më pas ndërhyn faktori ndërkombëtar. Lajm pak të për mua është fakti nëse do të kemi ose jo një përfundim të saj në qershor, sikurse edhe kërkohet dhe ka një lloj dakordësie. Çfarë qëndrimi ka Lëvizja Socialiste për Integrim? Besoj që qëndrimi është bërë i qartë edhe nga përfaqësuesi i Lëvizjes Socialiste për Integrim në Këshillin Politik, zoti Vasili, po ashtu edhe nga homologu i tij zoti Bashi, pra për sa i përket pjesës së opozitës bashkuar. Njëkohësisht edhe në deklaratat tona publike, qoftë në rolin e përfaqësuesve politik, po ashtu edhe të ekspertëve teknik, e kemi bërë të qartë që ne jemi tashmë gati për të hedhur hapa të rëndësishëm drejt miratimit dhe implementimit të reformës zgjedhore, më falni. Dhe ka mbetur fakt reforma e drejtësisë shumë e rëndësishme, por reforma zgjedhore është një ndër reformat. Sigurisht është një nga kryekushtet e qoftë të Bundestagut, qoftë të samitit paraardhës të ministrave të Bashkimit Evropian, të cilët e vendosën reformën zgjedhore ndoshta në vend të parë tashmë. Sigurisht edhe reforma drejtësi, edhe zbatimi i kornizës ligjore. E megjithatë, për të vazhduar atje ku e ndërpreva fjalën, e kam fjalën që ne hapat konkret i ndërmorëm dhe e vetmja gjë që pritej të paktën nga ana jonë ishte që pala tjetër, pjesë e Këshillit Politik, të reflektonte lidhur me 5 propozimet që ne kemi çuar. Janë 5 variante se si mund të hartohet reforma zgjedhore. Kemi punuar, ju kujtoj që prej nëntorit dhe ka pasur vetëm një shkëputje të shkurtër për shkak të tërmetit të 26 nëntorit, i cili e shkëputi ndoshta për një muaj çështjen. Dhe thamë që në fillim të janarit do të ishte me një produkt dhe realisht në fund të janarit kemi qenë me një produkt real për sa i përket reformës zgjedhore, i cili u vu në tryezën e mazhorancës për të parë cili variant ata mendonin se mund të ishte më i mirë, për të dakordsuar për ato pika që ata ose ne mendonim se mund të mos kishim dakordsi dhe realisht të mos harrojmë që e gjithë Shqipëria është mbyllur në thonjza në datën 12 mars, ndërkohë që 15 mars ka qenë afati i fundit kur duhet të miratohej reforma zgjedhore. Dhe deri në datën 12 ne nuk patëm as edhe një lloj impenjimi për sa i përket palës tjetër nga pala tjetër dhe këtë gjykoj, kjo është frika më e madhe. Domethënë, për ta përmbledhur, ne hapat konkret i hodhëm. Tani i ka ngelur mazhorancës të thotë dhe mos të bëj lojëra, jo vini, jo nuk vini, jo do thrasim ndërkombëtarët që të na ulin dhe njëherë nuk ka asnjë nevojë. Ne u ulëm dhe nuk kishte nevojë për një letër tjetër të zotit gjyknuri apo për deklarata të pavërteta dhe të rrema. Zoti gjyknuri cilësoi në fakt si kontradiktore çështjen e Këshillit Politik apo deklaratat e opozitës duke referuar si ju pra Lëvizja Socialiste për Integrim ashtu edhe partisë tjetër, pra Partisë Demokratike. Çfarë ndryshoi pas kësaj deklarate? Janë sërish ndërkombëtarë cilëve pas kësaj historie të cilët kërkojnë me ngulm që ta çojnë përpara, apo ndoshta kjo reformë do të jetë produkt politik i forcave të cilët përfaqësojnë shqiptarët? Shiko, kanë qenë ndërkombëtarë të cilët realisht kanë pasur një rol vendimtar, ne kemi thënë edhe më përpara, një rol vendimtar për të krijimin e këtij Këshilli Politik dhe për uljen e palëve në një tryezë. Dhe mendoj që rolin e tyre tashmë e kanë kryer dhe e kanë ezauruar, nuk mund të merren me kapriçot as të Damian Gjyknurit dhe as të Edi Ramës, faktorin ndërkombëtar gjatë gjithë kohës, sa herë që atyre nuk ju pëlqen një produkt i ardhur nga opozita. Të mos harrojmë që në atë marrëveshje të hartuar në ditën e parë që është mbledhur Këshilli Politik, kemi pasur disa kushte të panegociueshme. Dhe nuk është rënë dakord ndoshta me asnjërin prej atyre kushteve dhe nuk mundet tani për shkak të këtyre, sa herë këta nuk bien dakord dhe sa herë nuk ju pëlqen, thërrasin ndërkombëtarët. Ndoshta është pika kyçe ose ai kushti që është kryesor, se gjithë janë në vëmendje. Po aty ka kushte të ndryshme, ka qeverinë teknike ose atë tranzitore, le të themi, e cila zhvillon, të paktën në gjykimin tonë zhvillon, është më afër për të zhvilluar zgjedhje ose procese elektorale të lira dhe të pakapura. Sepse ne kemi provuar tashmë 2-3 herë, domethënë të paktën që kur Rama është në qeverisje, që proceset elektorale që organizohen nga administrata zgjedhore, qoftë nga KQZ-ja apo dhe policia kur vendoset në dispozicion të fushatës elektorale, e kemi parë që nuk ka funksionuar ashtu siç duhet, madje përkundrazi janë thyer parime shumë të rënda kushtetuese, qoftë me deklarata, qoftë me veprime. Dhe ne e kemi të pamundur, domethënë, që për shkak të këtyre kapriçove të thërriten ore sekond, ore çast ndërkombëtarët dhe ata pastaj të zgjidhin diçka. Ata besoj e kanë dhënë shumë qartë
devizën e tyre, është e rëndësishme të mblidheni dhe mbi gjitha nuk është thjesht një vullnet i 3 apo 4 misioneve të rëndësishme diplomatike që operojnë në Shqipëri. Mos harrojmë që reforma zgjedhore, miratimi dhe implementimi i saj është një nga kushtet e Bundestagut gjerman dhe të Parlamentit Evropian, dhe të Bashkimit Evropian. Dhe për këtë arsye, domethënë, unë gjykoj që nuk ka më vend tani për të kërkuar përsëri ndërhyrjen e të tjerëve. Ne duhet që të ulemi bashkë ta zgjidhim. Sigurisht, po këto kushte që ju përmendin, në fakt ne kemi dëgjuar, po ne nuk shohim që të ketë ndonjë sinjal për qeveri teknike apo ndoshta për një formull tjetër. Pikërisht kjo është arsyeja që thirrën gjatë gjithë kohës ndërkombëtare, sepse nuk ka vullnet për ta çuar gjën deri në fund. Nëse ti ulesh me një palë në tavolinë, sigurisht që bën kompromiset e tua, diku lëshon edhe diku shtrëngon. Por në momentin që këto propozime që ne i bëm, qoftë 5 platformat që ne i quam për sa i përket reformës zgjedhore, nuk i vijnë për shtatë Edi Ramës, sepse sigurisht ne kemi të qartë sepse, po do ta bëjmë të qartë edhe për publikun. Gjitha platformat që ne kemi quar e bëjnë të pa, le të themi në masën më të madhe ose në shumicën ndërmuese të pakapshëm procesin elektoral. Nuk është ky qëllimi i Edi Ramës edhe i kësaj mazhorancë. Qëllimi i tyre është i pastër të kapin në çdo qelizë procesin elektoral dhe prandaj nuk ju vjen për shtatë produktet tona. Ideja që kanë dhe votat, edhe zë Gjiknuri diku e përmendi në daljen e tij të fundit, kur tha se ne kemi votat, unë shikoj të paqartë opozitën pra për këtë çështje opozitën jashtë parlamentit dhe dha sinjale në çështje. Më fal se nuk është formati i duhur, po për çfarë votash flet Damian Gjiknuri? E pa shumë mirë mbështetjen që mori në procesin monist të votimit të 30 qershorit në vitin 2019. E pan jashtëzakonisht shumë mirë edhe pse u përpoqën të fshihnin shifrat, edhe pse u përpoqën të frynin realisht pjesëmarrjen, e kanë quar njerëz, ne i kemi faktuar, kanë shkuar gjëra deri në Vjenë ose BE-n e Vjenës, me fakte dhe me prova ku kanë votuar nga 2-3 herë apo njerëz cilët nuk ekzistonin fare apo njerëz që nuk jetonin fare në Shqipëri. Këto janë të gjitha dhe besoj procesi i 30 qershorit e tregoi shumë qartë se çfarë mbështetje kanë. Dhe është pikërisht kjo ajo që i bën ta shtynë reformën zgjedhore. Po ta votojmë reformën edhe pa dakordsinë e tyre po që janë nevojshme, tha Gjiknuri. Tani ajo që ne na intereson është se as nuk kemi pritur mos ta besojmë se do mund ta bëjnë një gjë të tillë. Përveçse se ndërkombëtarët e kërkojnë që kjo të jetë gjithëpërfshirëse. Pikërisht pra. Është kushti i dytë. Po tani, ideja është që në rast se ndodh çfarë do të bëjë LSI-ja. Po çfarë do të bëjë LSI-ja? Unë mendoj që kjo nuk është më çështje vetëm e LSI-së. Ti jemi të qartë tani. Është diskutuar. Se qershori është afër. Ne nuk jemi vetëm përfaqësues politik. Në radhë parë ne jemi qytetar. Në qoftë se ne vazhdojmë mende që të kemi procese moniste të organizuara nga një parti, a mendon se jetojmë ende në një vend demokratik? Pra kjo ngelet një çështje e gjithë qytetarëve pastaj. Mendoj që duhet dalin, mendoj që duhet të ngrihen, mbështetjen e lëvizjes socialiste për integrim secili duhet të dalë. Pra, do ketë në një nisëm dhe apo diskutohet paralel me Partinë Demokratike për atë planin tjetër që të rikthehen pas situatës kohëve që po hyjmë deri diku në një normalitet dhe duhet që të jetë kështu. Politika duket se i ka ndezur motorët. Diskutohet edhe ky lloj plani, ndoshta për shkak të reformës zgjedhore ose edhe më parë mund ketë pra një rikthim në protesta apo jemi ende çdo gjë do të mbetet për to parë. Pagatuar si çdo gjë do të mbetet për to parë dhe sigurisht që ashtu siç ka ndodhur edhe këto ditë në çdo vend të botës mund të organizohen edhe protesta të cilat do të respektojnë edhe masat e reja të kësaj situate në cilën po jeton e gjithë bota. Pra përshtatemi me rregullat e reja. Në gjitha drejtimet po. Sigurisht do përshtatemi ashtu siç ka ndodhur në shumë vende të botës, qoftë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në vende të tjera ku është protestuar, duke ruajtur distancën e tjera. Nuk është ky problemi gjykoj. Unë për ta përfunduar pak fjalin që po thosha përpara se të bëni pyetjen e radhës, unë gjykoj që këta nuk e kanë fare probleme edhe t'i bëjnë të gjitha vetë, po problemi është që ne nuk jetojmë këtu në sultanat dhe nuk jetojmë as në diktatin e Edi Ramës. Dhe nëse ky vend ka ende qytetar të përgjegjshëm dhe që e kuptojnë shumë mirë ndarjen e kufive, ndarjen dhe kufit e pushteteve me njëri tjetrin, atëherë gjykoj që gjithë ne bashkë do duhet që ta kundërshtojmë me forcë këtë gjë. Dhe pikërisht kjo na bën që të reflektojmë, mua personalisht paktën, kjo deklaratë e tij më bën që të reflektoj edhe një herë, sepse në radhë parë ka një parlament i legjitim. Për shumë arsye. Në radhë të dytë, kjo lloj deklarate ne do ta bëjmë, vini apo nuk vini ju, dhe të mos harrojë zotëria që opozita jashtë parlamentare përfaqëson masën më të madhe të qytetarëve sot e kësaj dite dhe e pa shumë mirë, do ta përsëris edhe një herë, dhe e pa shumë mirë në mbështetjen që morën në procesin monist të 30 qershorit, dhe duke pasur pikërisht këtë mbështetje nga qytetarët,
gjykoj që duhet ta kapërcëj atë deklaratë që sapo ka nxjerrë nga goja. Do të ta mendoj edhe një herë sepse nuk është çështja vetëm tek ndërkombëtarët dhe tek kushtet, se këta kanë treguar dhe që nuk pyesin fare për direktivat e ndërkombëtarëve, që nuk pyesin fare për direktivat e institucioneve të cilët sjellin raportet përvitshme dhe tregojnë se si realisht është situata në Shqipëri. Po duhet ta mendojnë edhe një herë. Edhe siç e thash, ta kapërcëj edhe një herë atë që ka thënë, sepse këtu ka ende qytetarë cilët janë të ndërgjegjshëm për të liritë dhe të drejtat e tyre. Po flitet në fakt nga deputet të cilët janë tashmë në parlament, janë deputet cilët ndoshta kanë ardhur edhe nga partia juaj promovuar më herët, por që pasi vendosur që të largoheshin ata që ndrojnë. Ja, pjesë një listë shumë emërore. Shumë emërore, po sigurisht, por që përgjegjësinë e mbajmë për gjithçka nga mbërë. As nuk diskutohet fare, po ideja është që po aludohet për një shkelësyri mes presidentit dhe kryeministit, gjithçka erdhi pasi dakordësia për situatën në Covid dhe një lloj bashkëpunimi që të paktën e ka justifikuar dhe vetë presidenti, nuk do të komentojmë këtë pjesë, po sa diskutohet ose si shihet, ka zëra edhe për këtë. Keni një opinion tuaj në përshëndrimin unë gjykoj që këto janë shërbime që kjo kategori që patën fatin të jenë deputet në atë parlament, se përfaqësuar realisht nuk përfaqësojnë asnjë gjë dhe kanë shumë qartë që nuk përfaqësojnë asnjë gjë, nuk kanë asnjë njerëz pas vetes. Dhe unë mendoj që këto janë njerëz të cilët përdoren për interesa të ndryshme të Edi Ramës. Në momentet caktuara përdoren për të miratuar atij ligjet ndryshme apo projekt ligje të cilat apo akte normative të cilat atij i vijnë për shtat. Dhe tani po i shërben një propagandë të caktuar për të krijuar idenë se bashkëpunimi midis presidentit edhe Edi Ramës është një lloj shkeljesyri. Unë gjykoj që unë të paktën këtë kam gjykuar gjithmonë, të paktën edhe kur ka qenë në pozicione të tjera, apo edhe si kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ish kryetar, apo edhe si ish kryetar i Kuvendit, apo edhe tani aktualisht në rolin e presidentit, dhe gjykoj që Ilir Meta është një person tepër institucional. Dhe atje ku ka vend për të dhënë vullnetin e tij, e ka dhënë ashtu siç nuk e ka dhënë në vende të tjera ku nuk ka pasur një vend. Unë gjykoj që çështja e dvoranit do të jetë një tjetër sprov midis marrëdhënieve dhe gjykoj që deri tani nuk ka shtreguar as edhe një lloj vullneti nga ana e qeverisë, përkundrazi, domethënë e kanë mbajtur me çdo kusht për të bërë ato shërbime që kanë bërë. Pastaj, për sa i përket shqetësimit të këtyre deputetëve, domethënë, unë gjykoj që përpara se të shqetësohen për ndonjë shkelje syri midis opozitës edhe mazhorancës apo presidentit edhe mazhorancës apo kujdo tjetër, të shqetësohen një herë për fjalët që mbajnë dhe për mënyrën se si votojnë, sepse janë tepër kontradiktor, janë njerëz të cilët nuk kanë konsistencë në qëndrimet edhe në veprimet e tyre. Duke ju referuar këtyre deputetëve, por edhe disa zërave të cilët vinë nga eksponentë që kanë dhënë një kontribut në politikë, duke sikur po diskutohet për një pol tjetër politik, ka vend në gjykimin tuaj dhe a duhet të friken, qoftë dhe LSI-ja, poleve të tjera të cilat mund të krijohen? Unë personalisht jam partizane shumë e madhe e pluralizmit edhe nuk shqetësohem nëse ka pole parti të reja fare, përkundrazi, mendoj që i shërben demokracisë në mënyrë të hatashme, nëse krijohen edhe pole të reja, edhe politikanë të rinj, edhe parti të reja. Është e rëndësishme të provojnë veten në terren, është e rëndësishme të provojnë veten në zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nëse ja dalin, gar, po. Rikthej edhe një herë çështja dvorane është përgjithësi kolegjista sot presidenti i Republikës, ndërkohë që ka qenë një pikë shumë e nxehtë e diskutimit. Po zbehet ky argument? Si e shikon këtë deklaratë? Jo, nuk është as pak zbeje. Unë mendoj që deklarata e zotit Meta është tepër e drejtë, realisht është përgjegjësi e KLG-s, por të mos harrojmë që një pjesë e mirë kemi thënë edhe herë të tjera, një pjesë e mirë anëtarëve të Këshillit Largjyqësor janë njerëz të cilët kanë fije të lidhura me pushtetin ose kanë qenë të kapur në mënyra të ndryshme, ne kemi bërë publike edhe rastet e tyre, kanë qenë të kapur në mënyra të ndryshme nga pushteti aktual dhe detyrimisht që do të shkojnë, do hedhin vallën e atij që e ka inskenuar gjithë këtë situatë, që është pikërisht Edi Rama. Faleminderit Silva që ishe me mua në studio. Unë të uroj një ditë të mbarë dhe sigurisht jemi mirë sepse jemi takuar vjen në këtë studio pas një periudhe gjatë si pasojë e Covid, megjithëse s'kanë munguar në fakt edhe Skype-et, por politika ka qenë disi e mënjanuar, kanë qenë mjekët, ekspertë ata cilët e kanë zënë pra pjesën kryesore. Ata do duhet të kishin gjithë protagonizmin e momentit, kështu që. Megjithatë ne jemi rikthyer, kështu do të jemi her pas here. Faleminderit edhe një herë.